Varrezat ilire të Selcës në Mokër ndodhen në mbetjet e fundit të qytetit të lashtë të Pejlonit. Përveç traditave kulturore, zona e Mokrës sheh gjithashtu dhe shumë pasuri të mrekullueshme të arkeologjisë shqiptare. Ndërto janë dhe varrezat ilire të Selcës, ky ansambël është kthendur në shkëmbim 250 vite para Krishtit. Zona është shumë pranë liçenit të Ohrit, gati 40 km nga qyteti Pogradecit në fshatin Selce poshtme. Sipas studimeve, këto varreza thuhet se janë mbretërore dhe mendohet si përkasin qytetit i lashtë ilir të Pejlonit. Ato dëshmojnë për mënyrën tradicionale të jetës në Iliri në shekujt e 4 dhe 3 para Krishtit. Qërmimet dhe gjurmet e mbreshtërisë ilire dëshmojnë nga ndërtimi i varrave brenda shkëmbime. Ndër vite ky monument vijon të mbetet një aset i çmuar mira vjeçar që vizitohet nga shumë turistë vendase të huaj. Pavarësisht dëmeve të kohës, varret ilire të Selcës mbeten dëshmi e rrënjëve të një prej qytetërimeve më të hershme ilire. Kudret Baçi prej vitesh është kujdesur për këto varreza dhe kujton se gjithmonë ka pasur interesim nga vizitorët, madje edhe kur ka munguar infrastruktura rrugore për të arritur deri aty. Unë kam filluar punë që në fillim të viteve 90 dhe maj mend se të huajt e kam vlerësuar mjaft të zonë muzeale, thot kujdestari i zonës.